Mik i dashur, premtimet kërkojnë këmbgulje. Edhe në kohë të vështira, edhe atëherë kur duket që gjithçka përrreth nesh po mbaron. Një tregim në Bibël është për Abrahamin edhe Sarën. Perëndia i thirrja ata nga një vend për të dërguar në një vend tjetër. Dhe në një moment caktuar, Perëndia i premtoi atyre që t'i jap pasardhës. Por çka ndodhi? Koha kaloi, vitet kaluan dhe ata ende nuk kishin fëmijë. Dhe çfarë ndodh kur ne presim shumë? Ne humbim besimin, humbim durimin dhe humbim shpresën. Pastaj në kapitullin 17 tek Zëna Fila, Perëndia vjen për ta vizituar Abrahamin. Dhe i thot, vitin tjetër kur unë do të vi, ti do të kesh një djalë. Sara do të lind një djalë. Dhe çfarë ndodhi? Abrahami, Bibla thotë që Abrahami qeshi me fjalën e Zotit. Por në njëtën kohë qeshi edhe Sara atje në tend me fjalën e Perëndisë. Miq të dashur, sot njerëzit kanë qesh edhe në kohën e Noës, kur ishte folur për përmbytjen. Njerëzit qeshen me fjalën kur Perëndia dha profetëve. Njerëzit qeshen edhe me vetë Jezusin. Njerëzit qeshen edhe me dishepujt dhe apostujt. Njerëzit qeshen edhe me kishën e Zotit. Njerëzit qeshen edhe me mudhën e ty, por unë personalisht kam zgjedhur të mos qesh me premtimet të Zotit, por ti besoj ato, sepse ato janë po dhe amin në emrin Jezus. Miki dashur, Perëndia i tha Abrahamit dhe Sarës, a ka diçka të pamundur për mua? Jezusi tek Marku 9:23 thot, çdo gjë është e mundur për atë që beson. Unë nuk e di se në cilën gjendje ti. Unë nuk e di se sa kohë ti duke pritur premtimin e përmbushjes së fjalës së Zotit. Por unë dua ti ngajoj ti sot më ato se çfarë thotë Galatasët 4:4. Bibla thotë që kur u përmbush koha, Perëndia dha birin e vet. Dhe në këtë kohë unë besoj që Perëndia do të vizitoj ty dhe do ta kthej shpresën në kohën më të vështirë të jetës tone. Zoti bekoft dhe paqja e Zotit qof me ju kudo që jeni.